Javën e ardhshme nga agjencia e kontraktuar nga Ministri i Arsimit do të nisë verifikimi ligjor i universiteteve publike dhe private. Kjo do thotë që universitetet publike apo jo publike, që kanë funksionuar duke shkelur ligje në pranimet e studentëve, në diplomime apo në rekrutimin e akademikëve, do të hiqet licenca. Zëvendës Ministri i Arsimit Arben Masniku, gjatë një interviste në studion e lajmeve në Ora News, tha se ky proces i paraprin rankimimit dhe akreditimit të universiteteve, ku raporti i plot del në dhjetor të këtij viti. Do kemi dy momente me dhëna befasuese. Besoj që të momenti parë ndodh që javën që vjen, i cili ka të bëjë me atë që unë quajta verifikimi i kriterëve të ligjshmërisë, që thotë procesi i cili ka ndryer gjithë këtyre muajve i kontrollit nëse universitetet publike dhe private shqiptare kanë funksionuar brenda suazës ligjore dhe nëse ka universitetet publike dhe private që e kanë shkelur ligjin, do të kërkojnë që ndaj këtyre të merren masa nga pezullimi deri në heqjen e licencës, atëherë këto masa do të merren. Gjithashtu, Ministria e Arsimit ka vendosur të mbyllë programet e arsimit, të cilët kanë të regjistruar jo më shumë se 10 student. Një program i cili ka më pak se 10 regjistruar, nuk mund të hapet. Bën përjashtim këtu artet dhe sportet, ku ka grupet vogla dhe shumë speciale mësimdhënie dhe funksionimit dhe model tjetër funksionimit të një grupi, të një universiteti, por ama në programet e tjera studimore, ato që kanë pasur vjet më pak se 10 student, si vjet nuk do të marrin kuota. Po me kaq seriozitet, nëse do të mbyllen apo duhet të rishikohen, janë edhe programe të cilët kanë qenë të hapur për student jo të mirë, pra me një misatare 5. Këto programe nuk kanë tërhequr një larmi studentësh nga grupe të ndryshme, por vetëm studentët më të dobët. Dhe kjo thotë që ai është një program i cili gjasat janë që nuk do të ketë mundësi të performojë apo të arrijë që këtyre studentëve të japi dijet të dobishme. Dhe në këtë moment kemi të bëjmë me një e para me një keq përdorim të taksa fondeve taksa pagusë shqiptar, sepse kushton ky program që funksionoj, por kemi nga ana tjetër dhe një keq përdorim të kohës të këtyre të rinjve. Me prioritet do të shihen edhe tarifat e studimeve, ku zoti Masniku tha se do të gjendet një mesme përbashkët, ku studentët të kenë mundësi ekonomikisht për të vazhduar studimet e larta.